gjyqësor, arsimor, besimin gjithashtu, duket se ka kapur gati të gjitha pushtetet kryesore të një vendi. Po, si dhe një shtë... Se pati ka shle të futej në Shqipëri? Po, ne dim në Shqipëri kush ka para, kush investon, shumë e letë për t'i kapur shqiptarët dhe për t'i bërë ushtarë. Ne nuk kemi një bosh të fort shtetëror që të ketë baza. Dhe aq më tepër që ata ky në fillimet e veta kjo është ky pushteti i gulenistëve është abuzuar dhe ka qenë në një farë mënyrë si përfaqësues i shtetit turk. Pra unë konkretisht vetë që kam qenë nxënës në ato shkolla dhe më pas jam përjashtuar dhe jam larguar nga ato shkolla. Unë kam shkuar atje sepse që fëmijë që në vitin 94 kam shkuar sepse është një kolegj turk, ishte kolegji shkolla më e mirë e kohës, por gjithashtu duke pasur edhe simpatinë le të themi për atë vëllazërinë që kemi ne ndërmjet popujve, si popull turk, si popull musliman etj etj. Pra, akoma më mirë, duke qenë se njihni nga brenda, çfarë është ajo që çdon arsimimin e një shkolle që sikurse thatë ju ka pasur një reputacion mjaft pozitiv në këtë vend? Çfarë ishte ajo që nuk shkon aty dhe lidhet arsimimi automatikisht me të keqen që përfaqëson kjo organizat, apo ka një ideologji tjetër me të cilën mësohen fëmijët apo të rinjtë që ndjekin arsimimin në këto institucione? Pra pse kërkohet mbyllja e tyre, sikurse Erdogan e kërkoi që nga foltorja e parlamentit shqiptar? Tani deri në një moment saktuar, organizat nuk ka qenë terroriste, nuk ka pasur probleme të rënda. Infiltrimi dhe veprimi në mënyrë okulte është një akt i paligjshëm. Ana mafioze se si ata funksionojnë në marrjen e tenderave në Shqipëri, në sistemin shëndetësor, në sistemin në furnizimin me edhe në ushqimore etj. Çka kanë apo në punët e tyre tjetër gjë. Kjo është një çështje që i bën ata, le të themi, një organizat mafioze. Mirë, por në momentin kur ti angazhohesh me vrasjen masive të njerëzve, kjo është një kërcënim i rëndë. Pra për Turqinë është kjo është, a mund të themi ne tani që të gjejmë një justifikim për Al-Qaidën që ka vrarë 3000 njerëz në Amerikë? Ata, okay, kanë vrarë më pak, po të marrë një krahasim me agimin e artë në Greqi. Agimi i artë në Greqi ka vrarë vetëm një person dhe ai person duke rrahur ka ngeli vrarë. U shpall organizat e palishme, terroriste, u përzum nga parlamenti, u nxorën dhe u mbyllën gjithë aktivitetet e saj. Vetëm për një person të vrarë. Për shkak të frymës ekstremiste që ajo shprehte. Këta kanë vrarë 250. Po tani ka njerëz që thonë, po jo pse si kanë vrarë ata, po ishte kështu. Këto teoritë e konspiracionit qesharake, dy të njëjtën gjë thonë dhe për kullat binjake, i ka bërë Amerika, nuk i kanë bërë vetë. Tani këtu kemi të bëjmë me një kërcënim. Kërcënimin e thot ai që është i kërcënuar. Turqia. Turqia është e kërcënuar dhe do të luftojë në mënyrë të vazhdueshme ndaj kësaj organizate. Nuk do të tërhiqet ndonjëherë. Nuk është se kjo është çështje që Erdogan e tha dje, po e ka thënë në vimësi që prej para grushtit të shtetit, që ata tu shpallnin apo ishin shpallur organizatë terroriste, dhe mbas grushtit të shtetit u intensifikuan në mënyrë të jashtëzakonshme këto presione, le të themi, apo këto kërkesa nga shteti turk, sepse nuk mund të jesh një herësh edhe mik, edhe të strehosh vrasësit e miku tënd. Nuk kjo nuk ka sens. Tani, në Shqipëri, qa është bërë me këto organizatë, si lindë pytja qa është bërë? Këtu ka një perceptim të gabuar që ndaj kësa organizatë e në mbyllur shkollat. Unë mbyllur një shkollë, një kolegjë edhe një kopshtë. As 10% e nxënësve të kësaj organizate, nga 4.500 nxënës që ka kjo organizat, as 10% e tyre nuk janë mbyllur. Pjesa tjetër vazhdon dhe funksionon normalisht. Kjo shitet tek Erdogani, sikur është bërë një punë e jashtëzakonshme, po tani Erdogani
këtu ka përfaqësitë e tyre, ka njerëzit, ka nuk mund ta gënjesh pafund. Dhe Rama në këmbim të këtyre kërkon edhe favore në Erdoganit, por këto favore janë të natyrshme sepse Turqia ndaj shtetit shqiptar ose ndaj popullit shqiptar ka qenë gjithmonë në pranë ti, kupton? Ne kjo ka qenë që në kohën edhe në kohën e atij larg qoftit Enverit, ka qenë marrëdhëniet me Turqinë kanë qenë të afërta dhe pastaj pas viteve 90, në vitin 97 ka ndërhyr për mbrojtjen e territorit shqiptar edhe pas kushto çdo qeveri dhe pastaj më mbrapa tani këto që fatkeqësisht quhen edhe si favore që janë bërë Ramës, janë favore që janë bërë popullit shqiptar, ato 500 shtëpi që janë bërë në Laç, që nuk e ka bërë askush nga shtetet e tjera, ato i kanë marrë banorët. Ato ndihma që u dhanë për tërmetin, ose për Covidin, më mbrapa se këto ishin tërmet, ato i kanë marrë populli shqiptar, por edhe spitali i Fierit, ato ai është një shembull i mirë që përfiton shteti shqiptar. Tani do përfitoj ai që është në krye politikisht, dakord, mundet të jetë edhe një farë mbështetje që i jepet, por të njëjtën mbështetje Erdogan e ka dhënë edhe ndaj Berishës kur ai ka qenë në pushtet. Tani në marrëdhënie me këtë, përveç organizatës FETE, duhet të citojmë edhe diçka tjetër tek deklarata e presidentit Erdogan. Ajo që ishte shkruar në Facebook, por edhe tek ajo që tha përfaqësuesi për ambasadorit turk në Shqipëri, përmendëshin edhe marrëdhëniet rajonale dhe globale. Konkretisht fjala kur bëhet fjalë për globale, bëhet fjalë për çështjen e Palestinës. Një çështje tepër e nxehtë, e cila Turqia ka mbajtur qartazi dhe haptazi, ka dënuar që për momentin të parë për hir të së vërtetës. Po. Edhe në krahun tjetër, Rama ka mbajtur një qëndrim domethënë shumë herë të çekuilibruar apo të ka qenë orientuar drejt qëndrimit amerikan, ka dashur të apo ka pasur mundësi të mbajë ndryshe. Dhe ka qenë i orientuar tek qëndrimi amerikan duket qartazi. Dhe kjo ka bërë një lloj, le të themi, ndasie ndërmjet palve. Ne e dim që po ndodhë në Gaza, janë vrarë rreth 50.000 vetë dhe prej tyre afërsisht rreth 20.000 janë vrarë fëmi. Dhe Rama në një deklarat të ti ka thënë që se gjukata ndërkomtare e drejtsis do të kërkoj arestimin e Netanyahut. Në që se i vjen Shqipëri, ne nuk do të arestojmë, sepse neve mbrojmë mikun, pra shkurt mbron kriminelin dhe vrasësin. Të njëjtën gjë Rama është duke bërë dhe me gjulenistët. Është duke mbrojtur mikun, pra miku i tij.